Pra si që kuptuam, më 6 prill do të zhvillohet Kupa e Bodybuilder dhe Fitness Shqipëris dhe Kosovës dhe unë këtu kam 4 sportist të cilët janë për Bodybuilder dhe Fitness. Dhe Fitness, po. Jeni të së bashku. Atëherë, Marian Hoxhaj, mirë se erdhen studio me mua. Kemi Edmond Metasanin, mirë se erdhen studio me mua. Irdi Kashari, mirë se erdhen studio me mua. Dhe Gjani Qela, mirë se erdhen studio me mua. Mirë se erdhen. Atëherë, 6 prilli besoj, keni emocione, kanë filluar emocionet, apo e keni mendje vetëm tek stërvitja dhe jo tek ajo që ka ju pret? Me thonë të drejtën, ne u bëm kohë që garojmë, jemi pjesë e të cilët garojmë shpesh, dhe si çdo garë, gjithmonë ka emocione, por edhe jemi mësuar. Edhe jemi mësuar. Me sa duket, ky kampionat tani është më i rëndësishëm nga të gjithë pak a shumë, apo jo, sepse ka të bëj me kupën e Shqipërisë. Nëse bëhet fjalë për kupën e Shqipërisë ose kampionatin mbarëkombëtar për Shqipërinë, është gjithmonë e rëndësishme gara. Si për Shqipërinë. Atëherë kemi Edmondin, po? Unë garoj në kategorinë klasik fizik, që është kategoria bodybuilding. Dhe më do më bëmë shumë vite, bashkarishe dhe me cunat që marim pjesë dhe garem kupën e Shqipërisë dhe kampionat në bërgomtarë. Kemi marrë pjesë dhe në kampionate në dërgomtarë, si Europianin, Botrorin, Balkanin. Kemi spikat dhe kemi marrë gogja rezultatet mirë, dhe më tënë, si atlet. Atëherë, Irdi, më thuaj? Atëherë, unë u bëra viti që garoj. Kemi bërë rezultate, u bërë disa vite që shpallëm kampion edhe në bërkomtar dhe i Balkanit, top 4 në Europë, dhe me zi presi përsërit të rikëthejmi në skenë, si gjithmon. Po juve? Kupa Shqipërisë është një kampionat që t'jep gjithmon emocione shumë të forta, sepse normalisht jenë vendit tatë, konkurenca gjithmon është e fort, njerëzit i njefë, dhe emocionet janë shumë mëllare, dhe është gjemon një kënajsi të garosh dhe të përgatitish për kupën e Shqipërisë. Ne jemi kampion në atlet elitar, që garojmë gjithmonë dhe garat dërkombëtare, dhe shpresojmë dhe kësaj radhe të japim rezultate maksimale, se puna që kemi bërë gjithë vitit në shpërblet, ajo është rëndësishme. E kuptoj. Dhe ju jeni për fitness apo bodybuilder? Fitness, men fizik është kategoria që garojmë. Fitness, për bodybuilder? Bodybuilding, klasik bodybuilder ose klasik fizik është kategoria që unë garoj, dhe me thonë. Êshtë dhe pasaj kategoria tjetër që është bodybuilding open, që është një kategori tjetër, sepse janë të ndara, dhe me thonë. E kuptoj. Çfarë regjimi mbani kryesisht kur ka kampionatet e tjela? Përgatitja fillon rreth 3 muaj para me pjesën e peshave, me stërvitjen. Regjimi është ushqime, duhet të heqësh yndyrën atë këqija. Më falë se më thotë regjia që ke një problem me mikrofonin, atëre kësaj pyetje mund t'i përgjigjet dikush tjetër. Sa po të regulohet mikrofonin? Ne për një periudhë të caktuar, fokusohemi tek dieta, të cilët heqim yndyrën e këqija, ulim disi pak karbohidrate dhe fokusohemi shumë tek dieta proteinike, e cila shërben për të ndërtuar sa më shumë muskulin, dhe sigurisht, dieta shoqërohet dhe me një program të cilët fokusohet totalisht për garën, për çfarë duhet të nxjerrim ne për të luftuar pjesën të cilët ne muskujt i kemi mangut dhe për të dalë sa më mirë në skenë. Tek dieta proteinike pra. Dieta proteinike. Dhe ulni sasinë e karbohidrateve, Xhani? Është vërtet. Ku është e përqendruar dieta proteinike? Në suplemente, për shembull, është gjëja më e diskutuar deri tani, suplemente të cilat ndo njëherë duket si kur e ka përcenat masën e duhur. Po të flasë për suplementet, thjesht fjalla suplement do të thoshtë që është diçka që ti e merë plotësuse. Po, diçka shtes, ushqim shtes. Momenti që ti e organizon ditën tënde, ti ke logaritur që unë do të marrë një sasi proteinike 280-300 gram, dhe ti në qofë se nuk e plotëson me ushqimin, do të detyrohesh ta plotësosh me proteinat, me suplementet, që të ndihmojnë të arrish objektivin të atë. Po nuk do të thotë që ti mund të ndash ditën vetëm me ushqime me proteinat, me suplementet, sepse nuk është normale, se nuk i merë gjithë vitaminat, sa si të duar. Ajo është tjesht plotësuse që ty të ndimon në vazhdueshmërinë e programit ose dietës tate.
Marion, shpresojmë të jetë rregull mikrofoni tani. Ok, më thuaj për mënyrën dhe sistemin tënd të mirëmbajtjes të ushqyerit. Atëherë, siç e thash edhe më përpara, tre mujt para garës janë stërvitje intensive me ushqimin, me regjimin e duhur dhe zbrazin në fund të javës që bëjmë, le të themi, definimin para garës. Për dalë sa më të suksesshëm në garë. Çfarë keni sakrifikuar më shumë në jetën tuaj për të bërë kampion? Sepse këtu në studio kam 4 kampion. Dhe çfarë keni lënë paga shumë mangut? Dhe keni bërë sakrificë, domethënë për ta. Që shtrokosh para, domethënë, është edhe diçka tjetër që ne përveç faktit që stërvitim intensiv vetëm për periudhën që është pjesë e garës, po ne nuk humbim dhe interesin gjatë gjithë vitit. Po. Domethënë, i gjithë viti që ne është, domethënë, një vit i përkushtuar në lidhje me këtë lloj sporti. Nuk është që thjesht i vetëm për ato 3 muaj edhe pjesa tjetër. Po sa duhesh ose konsumon sa të duhet. Gjithmonë jemi si thosh në kontroll një regjimi të rregullt shumor. Pastaj ato që kanë çun ato ai 3 muajsh është intensiv. Është më intensiv normalisht. Edhe shumë domethënë, domethënë ajo bën atë diferencën. Pastaj sa i përket sakrificës është domethënë ky lloj sporti ndryshe nga sportet e tjera ka një sakrificë shumë të madhe. Përveç si thosh aspektit social që të kufizon në shumë gjëra, domethënë, mund të themi që daljet që ti je kufizuar gjithkohon, domethënë nuk mund të dalësh sistematikisht sepse do mundohesh të rrush atë regjimin që ti i ke vënë vetes lidhe me ushqimin, me kohën e pushimit, me stërvitjen. Domethënë janë gjithë ato komponentë që do ta plotësojnë ditën dhe ti nuk arrin dot, domethënë që të kesh hapësirë me po diçka tjetër. Pastaj sakrificë është sepse do kufizohesh edhe në lidhje edhe me familjen. Normalisht nuk do kesh shumë aktivitete. Ju keni familje, domethënë? Jo, gjithë me familjen jemi. Që është i vogël. A keni familje, domethënë që a keni krijuar familje tuaja? Po, është ideja. Po. Domethënë unë dhe Xhani, domethënë jemi familjar, kemi edhe fëmijë, domethënë. Edhe ne më shumë, domethënë ne që jemi në këto pozicione, ne ndjejmë akoma më shumë, domethënë atë pjesën sepse janë domethënë. Por çfarë për shembull i lini mangut, po themi fëmijëve ose bashkëshortes? Është pjesa e kohës, është pjesa e kohës. Pjesa e kohës, sepse konsumoni më shumë kohë në palestër. Me palestër, me pjesën e është dhe puna, sepse s'është vetëm palestra, ne nuk kemi vetëm atë. Për shembull edhe Xhani dhe unë, për shembull edhe çunat punojnë me personal trainer jo instruktor. Edhe ne kemi aktivitetin tonë, domethënë palestrës. Do për shembull një pjesë merr kohë, një pjesë të mirë ta merr përgatitja jote që ti do bësh në lidhje me këtë lloj sporti, pastaj do të ngel edhe një pjesë vogël që është atë do shfrytëzosh ti tush për familjen. Kështu që nuk është e mjaftueshme, domethënë se ne e kuptojmë që nuk është e mjaftueshme koha që ne i kushtojmë familjes në lidhje me këtë gjë, po si tush demi në farë mënyrë kemi bënë një lloj pasti. Ju shqetësojnë bashkëshortet? Po, normalisht. E kuptojnë domethënë këtë pasionin tuaj se ai që merret me sport një herë vjen nga pasioni, as bëhet fjalë, nuk vjen nga halli apo nga hiçi kjo gjë. Tani, si thosh, është ajo pjesa që ne edhe kemi krijuar çdo gjë nga fillimi, në fillim normalisht, sepse si thosh nuk është se kur jemi njoft, domethënë i dini dhe ato dëshirat tona sa kishim dhe pasionin që kishim. Kështu që do deri diku kemi gjetë një ekuilibër, domethënë që kemi gjetë. Xhani? Me thënë drejtën është e vështirë të përgatitesh për një garë. Nuk thot ndonjëherë, ngele gjithë ditën palestër. Çfarë bën akoma? Sa herë. Gjithmonë kur do filloj faza përgatitore, o bo, do fillosh tash. Sepse ato nuk kanë faj, sepse në momentin që ti përgatitesh për një garë, do futesh në moodin tat, në atë fokusin tat, dhe çdo gjë duhet të jetë shumë perfekte që ti të arrish kondicionin tat perfekt trupit. Dhe ndonjëherë duket sikur po bën gjëra që sikur po i largon, po në vërtetë ti po munohesh të bësh atë punën tatë deri në maksimum. Dhe ndodhin këto situata që kemi vetëm këtë sporti, kemi vetëm këtë trupi, kështu. Po në momentin që të kupton, është shumë e mirë sepse është shumë e vështirë të kuptosh ti përgatitje për bodybuilding dhe i falenderoj që na kanë kuptuar kaq mirë deri më sot. Por nga ana tjetër doja të bëj edhe një pyetje. Çfarë përfitimi ka, si thuash, pasi merr pjesë, pra pasi bëhesh kampion. Cili është, po themi, pjesa tjetër e përfitimit? Atëherë, pjesa tjetër e përfitimit është
Po themi, ajo përveç punës tuaj që e keni kthyer që është personal trainer që merr me palestrën. Po imazhi, ke ato janë ato kënaqësi që ti merr normalisht kur evidentohesh që dukesh je mirë, evidentohesh dhe nga tjerët. Janë kënaqësi që normalisht çdo kush i merr. Thjesht për efekt konkurrencë. Sepse këto kampionate që zhvillohen në Shqipëri, do të thënë fillojnë dhe mbarojnë aty? Si jo, mund t'i perceptojmë? Si, jo, normalisht kanë vazhdimësi, kupton se në të shkuptim për shkakun mund të fillojnë dhe mbarojnë aty. Si vazhdon më tej pra? E zë morët pjesë te kjo gara, u zhvillua ky kampionati. Më tej çfarë ndon? Kemi gara ndërkombëtare, domethënë, gara ndërkombëtare që janë tash për shkakun është Ballkani, Ballkani Europiani. Gara Kupa, ajo Europiani që organizohet në Spanjë Santa Sezuana, ndërsa Ballkani organizohet në Rumani. Kështu që çdo vit domethënë është intensiv. Nuk është A ka kriteri pjesëmarrja në këto garat jashtë kufive, po themi Ballkani dhe Europiane? Ka kriteri apo çdo kush mund të shkojë aty? Jo, e drejta për të shkuar është, po ideja është që logjikisht shkojnë sportistët që janë që fitojnë respektivisht në kategoritë atyre që janë sportistë me rezultate më të mira. Një logjikë e thjeshtë dhe domethënë ajo është thjesht sa më afër me garuesit, sepse edhe garuesit që atje vijnë janë garues gjithmonë që janë nga më të mirët. Nuk është që janë garuës që mund të shkojë kushdo. Po, e kuptoj. Dhe Irdi, sidomos këto dy vitet e fundit, federata jonë, sidomos me atletët, kemi bërë shumë fitore, shumë të mëdha për një popull që jemi ne 3 milion banorë, kemi fitu tituj botror me në krye Geta Beqen. Mariani është kampion bote Europe, Ballkani në junior. Për moshat e reja, për moshat e reja. Ta theksojmë brenda një viti. Brenda një viti. Ja rezultatet. Po, ka qenë Mariani sepse ka marr eksperiencën e Mariani dhe e ka treguar këtu në emision. Ideja ishte që Kupa dhe kampionati e Shqipërisë kanë nxjerr shumë talenta dhe po nxjerr shumë talenta, tregon që federata jon ka vazhdueshmëri. Sepse është shumë e rëndësishme që federata të ketë sa më shumë junior, të ketë vazhdueshmëri. Sidomos edhe me rezultate. Po brenda antarët me njëri tjetrin, kanë konkurencë? Apo jeni të gjithë shok e miq? Normalisht ka ato paktenësitë vetë, se zdiskutohet ajo, në moment që ka sfid, do ketë dhe që paktenësi, kuptonë? Po, kryesisht jemi që njifemi, se sportistët kanë datë, që ka një lloj discipline dhe nuk para e kanë shumë atë pjesën e sfidës, si thosh, në anën e keqe, kuptonë? Dhe më nëzë gjënë gjelit brënda kuadrit të garës edhe asgjë tjetër. Por, ku shkon dhe e përfajson Federatën Shqiptare të Bodybuilderit, gjithmonë ai që ka marrë çmimin të para, apo ka patur edhe raste në të cilat ka qenë dikush tjetër që e ka merituar përfajsimin? Faktikisht, dhe sportin ton është një moment që në një ditë të caktuar je në top form, po ka dhe një moment që ndoshta nuk je në top form, po kjo nuk do të thotë që këtë vit nuk e ke shumë të suksesshëm, sepse çdo vit, çdo ditë është në sukses, sepse e plotëson ditën tjetër. Por e rëndësishme është që kur ne shkojmë në Ballkan, në Europë, nëse nuk fiton dikush tjetër, fiton dikush tjetër. Gjithmonë sjellim triumfe, gjithmonë sjellim medalje. Dhe kënaqësia është e barabartë. Kjo është harmonia e plot që kemi të gjithë. Gjani, ku është ai kufiri i një bodybuilderi i cili nuk duhet të dëmtoj veten? Kufiri bodybuilding nga rrinë ke faza finale që bën përgatitjen për të zbrazur trupin, që do të thotë bën shkarkimin e karbohidratave dhe aty muskuli qëndron si bosh. Dhe normalisht është faza më delikate ku duhet të punosh shumë kujdes me veglat, me ushtrimet, duhet të fokusohet më shumë ke lëvizja, ke teknika, se sa ke pesha, të ngresh pesha të larta, sepse muskuli që predispozuar, se është dhe i that bosh dhe të lëndosh. Dhe aty janë fazat që ti mund të vritesh më kollaj dhe penalizohesh për garën. Kështu që është një dy avorsh i fundit, ti duhet të jesh shumë strikt, ke përgatitja, ke ushtrimet, ke çdo gjë që të arrish të dalësh në garë siç duhet. Dhe me çfarë, nuk di si ta them, kjo shtresa, do më thënë që të dalja i definimi i muskujve, sa më i qartë, si eliminohet kjo shtresa djamore, po themi si për, që të jetë direkt lëkura me muskulin? Shtresa djamore
Ndërko, se besoj, ai është qëllimi, apo jo, sigur, që ti në nuk e sa më definuar. Në fillim të vitit, ti e ke bërë një plan që unë do garoj të kupa, të Balkani, të Europiani, që ose do mjeve mundësia që të dalë kampion. Dhe në fillim të vitit, ti e bërë atë planin tatë duke logaritur ushqimet, makronutrientët, karbohidratit, ti do konsumosh, që ta mash body fat, që do dhjami sa më tullet. Që momenti që vjen faza përfundimtare, ti mos ke shumë punë për të bërë, duke ulur karbohidratet, duke kontroluar mirë ushqimin dhe duke shoqëruar me stërvitje dhe me kardio intensive, arrin që trupi të shkarkojë vetvetiu, sepse trupi është mësuar me vakte të plota karbohidrati, duke ndenjë gjithmonë i plot, në momentin që ti ja ul, automatikisht trupi kalon në alert, në alarm dhe fillon shkarkon si lëngje, si dhe masën dhjamore, duke e nxjerrur jashtë. Dhe kjo quhet efekti i papërgatitur që ka trupi papërgatit. Kemi parë shumë, e kuptoj, kemi parë shumë kampion të cilët kur dalin nga faza e tyre, pra e bodybuilderit edhe nga garat, transformohen, pra nuk e kanë më atë trup, shëndoshen ekstremisht në atë fazë që nuk e një dot. Shumë vështirë, se nuk mund të rish gjithkohon me atë lloj kondicioni. A kupton, sepse ajo është një periudhë shumë e shkurtër, maksimumi mund të si thosh pika kulminante shkon 3-4 ditë e fundit. Nuk mund të rish gjithë vitin ti në të gjendje fizike, sepse është ja zakonisht e rrezikshme, domethënë edhe për trupin, e kupton? Sepse ti kufizon trupit shumë ushqime, shumë si thosh përmbajtje mineralesh, vitaminash, gjithë ato, domethënë që e kufizon trupin që ta jetë në gjendjen e tij më të mirë. Edhe ajo është normale pastaj, sepse ne ajo është faza jashtë sezonit që ne e quajmë, domethënë që krijojmë atë mbushjen, që krijojmë fillojmë përgatitjen për një garë tjetër, që fillon mbushja, rrisim më shumë masë, më shtojmë më shumë sasinë e ushqimit, që të krijohet një lloj mase muskulare më e madhe. Pastaj vi faza tjetër e definimit, sepse kështu konsiston. Normalisht ti bën një fazë mbushje, pastaj bën definimin. Nuk mund të bësh dot, domethënë, definimi pa kriju një lloj mase muskulare. Kam dëgjuar që birra i bën mirë muskujve, është vërtet apo jo? Unë, të jemi sinqert, jam gjithmonë kundër alkoolit. Po. Me që jemi edhe në agjerim, si njëri dhe ja sugjeroj të gjithëve që të jemi sa më kundër alkoolit, dhe jo, as pak nuk është e vërtet, sepse nuk funksionon muskuli me ingredientët që ka pjesa e birrës, po funksionon me ujin që të pastrohet sa më shumë lëkura, dhe të muskuli në vetvete ka shumë ujë. Dhe muskuli ka nevojë për ujë, jo për birrë. Kjo është një teori që nxjerrin ato që janë pjedar. Ti duam të justifikojmë veten, po nëse pranojmë dot. Ai birrë fundjavë zgjedhjo. Një birrë fundjavë. Xhani apo jo? Nuk gjen. Sidomos jashtë fazës së kampionatit, ëh? Patjetër. Ja japim shpirtin i birrës. Si është ajo shpresa, japim shpirtin shejtanit. Po fikse ato. Po faktikisht duke pirë në një birrë nuk i jepet shpirti shejtanit. Se këto gjërat e ndaluara i përkasin shejtanit. Po, varet ç'a birrë pim. Alkol. Pa alkol, birrë pa alkol. Birrë pa alkol. Por në agjërim, je në gjendje të bësh edhe stërvitje? Të jemi sinqert, kam shumë, se unë jam edhe personal trainer, po? Kam shumë klientë që janë në agjërim. Po, dhe vinë stërvitën? Në fillim, për te agjërimit, kam parë që dhe mentalisht janë bërë shumë erë më të fortë dhe më të fokusuar. Dhe sigurisht mund të stërvitësh, pa asnjë lloj problemi. Është pak e vështirë pjesa e pa ujë, pa ushqim, por në momentin që hapet iftari mund vinë të stërviten dhe janë të plot. Marion, cila është, si thua, sfida e radhës? Ti garon për të rinjt, për kategorinë të cilën je? Atëherë, kategoria junior ndahet në moshën 16 deri 20 vjeç, nga 21 deri 23. Unë jam kategorinë 16 deri 20 vjeç. Do marr pjesë këto 4 ditë në Kupën e Shqipërisë. Jam duke u përgatitur jashtë masë shumë. Gjithashtu, mas Kupës së Shqipërisë, shpresoj shumë që t'ja po të njëjtat rezultate dhe në Ballkan, në Rumani, po. Por gjithashtu edhe në Europian, të mbroj titullin tim përsëri.
E kuptoj. Turi suksese. Shumë faleminderit. Shpresoj shumë që ta ngrej përsëri himnin shqiptar bashkë me ekipin ton shqiptar. Kam një pyetje, në fakt ka të bëj sidomos për moshat e adoleshencës, të cilët janë shumë të, kjo s'ka lidhje me kampionatin tuaj, por më tepër për të dhënë informacion. Pra, djem të cilët nuk e kanë plotësuar moshën e rritjes absolute, pra në fizikun e tyre, kërkojnë të stërviten në palestra. Është e këshillueshme apo edhe nëse po, çfarë lloj ushtrimesh mund të bëj një djalë 18 vjeçar, po themi. Sepse janë atë ke rastin konkret Mariani është një ndër këto që edhe garon dhe është kampion, kështu që nuk është se ka asnjë problem, sepse sporti mund ta fillosh një mosh shumë të rëndë. 5 vjeçare, 6 vjeçare nuk ka asnjë lloj problemi. Them ideja për peshat, ë? Ideja është për peshat. Sepse kemi rastin e peshëve. Me veglat e palestrës. Sepse po themi fitness dhe bodybuilding është një sport i ri që ka vit shumë jo shumë vite që ka hyrë në Shqipëri, domethënë, po themi peshngritja që është një ndër sportet më të vjetra. Ke shumë sportistë peshngritës që e fillojnë që në moshën 5-6 vjeçare, 7 vjeçare, domethënë. Edhe ai është i detyruar që të punojë me peshat, që nuk ka asnjë lloj problemi. Ideja po, nuk e pengon zgjatjen jo, e individit, nuk ka lidhje fare. Sepse kjo është pikpyetja më e madhe. Po, janë të vjetra, domethënë që kanë ngel që mos bë peshngritës se do ngelesh që shkurt ose futu me basketbollin që të zgjatësh, e kupton? Po ti isha ashtu pastaj do ishte gjetë gjithë voleybollistët dhe basketbollistët janë të gjatë. Po pikërisht, po ato janë të gjatë sepse janë gjenetike. Domethënë ai mund ta ketë të trashëguar nga familja vet. Nuk është që dikush ka hyrë. Po po themi kemi edhe raste, për shembull një peshngritës që mund të jetë 90 i gjatë, 80 i gjatë. Do thotë që ai s'do të ishte zgjatur aq shumë, e kupton? Ose ke basketbollist që janë 1.70. Si shke edhe basketbollist që janë nga 2. Kështu që nuk është se është e thënë kjo pjesa që ndikon kjo në lidhje me këtë zgjatjen apo shkurtimin e fëmijës. Pastaj pjesa tjetër, po themi në lidhje me palestrën, është që gjithmonë fëmijët, po themi në mosha të vogla, të reja, po themi 14, 15, 16 vjeç, normalisht do të kenë një lloj kujdesi në vendet ku ato ushtrohen, të kenë një instruktor që t'i shofit, të ketë një eksperiencë, sepse është diçka që një demonstrim i gabuar i ushtrimit mund të jetë fatal për atë dhe mund të krijojë probleme në vazhdimësi për... Ok, mirë, ju falenderoj shumë dhe pa diskutim me Kupa. Shumë për Shqipërinë. Mirë të dashur, do të kemi publicitet për të ardhur në pjesën e fundit të programit.